Sonte kena me shku një kanagjegj, notën e qikve, edhe kjo është looku jem, jam rregullu te Jasmina si çdo herë. Tara. Edhe buzë të kuqe pa tjetër, sepse sot kena me vesh mitanin e bardhë. Ama njëherë t'jau kallzoj fustanin e bardhë me jelek që kam e ndru ma vonë. Po e kam ma kollaj tani me, me desh, me vesh, E tani njëherë shku, po mendoj. Ma vonë e kam ma kollaj, ama tash njëherë doshta me ju kallzu se kam me pas ma kollaj me vesh. Tani shkoj me mitanin e bardhë. Seriozisht, moti nuk e kom vesh mitanin e bardhë dhe kom kombinu me qëta që është pak si dritë e bardhë, ama po vizon bardhë, po jo qash, po masi e kam edhe jelekin s'ka lidhje. Njëherë shkoj me prit more. Qëto, t'jau kallzoj njëherë fustanin. Kjo është fustani, e di që mendoni Wow, nuk ka xixa, nuk ka gur. Arsyeja është se e kam këtë jelek, edhe ky jelek nuk ka gur, edhe dyqysh nuk kombinohet fustani me gur. Kështu që njëherë shkoj me këta edhe vazhdojmë. Ninova krejt do ka qka i pota. Shkojmë edhe me qëtë unazë. Që kjo të shkojmë qëto. Edhe kjo është e kompletit. E, lirët. E tash në qafë help. Hajde qëto. Shkoj me, shkoj me lirat. Edhe rriti gold. Shumë ndin të mund. Veshja përfundimisht. Mitani i bardhë, duket kështu kështu janë i punimit. Sa mirë. Vetëm edhe shtikulat. Qëto tash i kam se i kom ndru se mo janë baba jata tu prej se jo martu edhe janë tepër ma të rehatshme. Derisa u përgatita, derisa i qita krejt anët, dhe derisa gjeta diçka e bëna dhomën llugë, po ma bëni hallall. Mitani i bardhë seriozisht tepër gjatë nuk më ka ra me vesh. I ka dy vjet prej se ka linda Elga më duket. Thjesht i ka vetëm juve me u kallzu se kam i do apet, se kam i vozit. Normal, burrat nuk janë thirrën natën e qikve. Edhe ky është looku përfundimisht veshin e ja bona vendin. Tada. Ky është looku për today. Inshallah di mija t'i kom vesh mirë së di. Kaq ke për meje sot, na shihemi shumë shpejt me një video tjetër, shumë shumë shpejt, edhe mos harroni me këqyrë video tjera në YouTube. Bye bye. Sonte kena me shku një kanagjegj, notën e qikve, edhe kjo është looku jem, jam rregullu te Jasmina si çdo herë. Tada. Edhe buzë të kuqe pa tjetër, sepse sot kena me vesh mitanin e bardhë. Ama njëherë t'jau kallzoj fustanin e bardhë me jelek që kam e ndru ma vonë. Po e kam ma kollaj tani me, me desh, me vesh. E tani njëherë shku, po mendoj. Ma vonë e kam ma kollaj, ama tash njëherë doshta me ju kallzu se kam me pas ma kollaj me vesh. Tani shkoj me mitanin e bardhë. Seriozisht, moti nuk e kom vesh mitanin e bardhë dhe kom kombinu me qëta që është pak si Dritë e bardhë, ama po vizon bardhë, po jo qash, po masi e kam edhe jelekin s'ka lidhje. Njëherë shkoj me prit more. Qëto, t'jau kallzoj njëherë fustanin. Kjo është fustani, e di që mendoni, wow, nuk ka xixa, nuk ka gur. Arsyeja është se e kam këtë jelek, edhe ky jelek nuk ka gur, edhe dyqysh nuk kombinohet fustani me gur. Kështu që njëherë shkoj me këta edhe vazhdojmë. Ninova krejt do ka qka i pota. Shkojmë edhe me qëtë unazë. Që kjo të shkojmë qëto. Edhe kjo është e kompletit. E, lirët. E tash në qafë help. Hajde qëto. Shkoj me, shkoj me lirat. Edhe rriti gold. Shumë ndin të mund. Veshja përfundimisht. Mitani i bardhë, duket kështu kështu janë i punimit. Sa mirë. Vetëm edhe shtikulat. Qëto tash i kam se i kom ndru se mo janë baba jata tu prej se jom martu edhe janë tepër ma të rahatshme. Derisa u përgatita, derisa i qita krejt senat, dhe derisa gjeta diçka e bona dhomën llugë, po ma bëni hallall. Tani bërë seriozisht tepër gjatë nuk më ka ra me vesh. I ka dy vjet prej se ka linda Alga më duket. Thjesht i ka vetëm juve me u kallzu se kam i do apet, se kam i vozit. Normal burrat nuk janë thirrën natën e qikë. Edhe ky është looku përfundimisht veshin e ja bona venin. Tada. Ky është looku për today. Inshallah di mija t'i kom vesh mirë se di. Kaq ke për meje sot, na shihemi shumë shpejt me një video tjetër, shumë shumë shpejt, edhe mos harroni me këqyrë video tjera në YouTube. Bye bye. Sonte kena me shku një kanagjegj, notën e qikve, edhe kjo është looku jem, jam rregullu te Jasmina si çdo herë. Tada. Edhe buzë të kuqe pa tjetër, sepse sot kena me vesh mitonin e bardhë. Ama një herë t'jau kallzoj fustanin e bardhë me jelek që kam e ndru ma vonë. Po e kam ma kollaj tani me, me desh, me vesh. E tani një herë shku, po mendoj. Ma vonë e kam ma kollaj, ama tash një herë doshta me ju kallzu se kam e pas ma kollaj me vesh. Tani shkoj me mitonin e bardhë. Seriozisht, moti nuk e kom vesh mitonin e bardhë dhe kom kombinu me qëta që është pak si Dritë e bardha, mo, po vizon bardhë, po jo, qash, po masi e kam edhe jelikin, s'ka lidhje. Njëherë shkojmë me prit more. Qëto, t'jau kallzoj njëherë fustanin. Kjo është fustani, e di që mendoni, wow, nuk ka xixa, nuk ka gur. Arsyeja është se e kam këtë jelek, edhe ky jelek nuk ka gur, edhe dysh nuk kombinohet fustani me gur. Kështu që njëherë shkojmë me këta edhe vazhdojmë. Ninova krejt do ka qka i pota. Shkojmë edhe me qëtë unazë. Që kjo të shkojmë qëto. Edhe kjo është e kompletit. E, lirët. E tash në qafë help. Hajde qëto. Shkoj me, shkoj me lirat. Edhe rriti gold. Shumë ndin të mund. Veshja përfundimisht. Një tani bardhë, duket kështu kështu janë i punimit. Sa mirë. Vetëm edhe shtikulat. Qëto tash i kam se i kom ndru se mo janë baba jata tu prej se jom martu edhe janë tepër ma të rahatshme. Derisa u përgatita, derisa i qita krejt senat, dhe derisa gjeta diçka e bona dhomën llugë, po ma bëni hallall. Tani bërë seriozisht tepër gjatë nuk më ka ra me vesh. I ka dy vjet prej se ka linda Alga më duket. Thjesht i ka vetëm juve me u kallzu se kam i do apet, se kam i vozit. Normal burrat nuk janë thirrën natën e qikë. Edhe ky është looku përfundimisht veshin e ja bona venin. Tada. Ky është looku për today. Inshallah di mija t'i kom vesh mirë se di. Kaq ke për meje sot, na shihemi shumë shpejt me një video tjetër, shumë shumë shpejt. Edhe mos harroni me këqyrë video tjera në YouTube.